Në një format ku kufit mes privatësisë dhe publikes janë të shkrirë, fjalët kanë peshë disproporcionale. Një akuzë e thënë në nerva nuk mbetet thjesht fjalë, ajo shndërrohet në narrativ, në gjykim publik dhe, shpesh, në damë. Përplasja ku Alba i drejtohet Hygertës me një akuzë të rëndë me nënkuptime intime është një moment që kërkon analizë të kujdesshme, jo për të amplifikuar insinuatën, por për të kuptuar çfarë ndodh kur konflikti kalon në shkelje të dinjitetit. Në thelb, kjo nuk është thjesht një debat mes dy banorëve. Është një përplasje e gjuhës me etikën. Kur përdoren akuzat që prekin jetën intime, sidomos të lidhura me status martesor, konflikti zhvendoset nga loja dhe sjellja brenda shtëpisë të moralizimi publik. Kjo lloj gjuhe nuk synon të sqarojë fakte, synon të turpërojë, të diskreditojë dhe të kontrollojë narrativën përmes goditjes së reputacionit. Nga këndvështrimi psikologjik, akuzat e tilla funksionojnë si armë presioni. Ato e vendosin personin e akuzuar në pozitë mbrojtjeje të menjëhershme, duke e detyruar të reagojë jo për të argumentuar një qëndrim loje, por për të mbrojtur integritetin personal. Në një ambient të izoluar, ku çdo reagim gjykohet nga publiku, ky presion shumë fishohet. Heshtja lexohet si faj, reagimi emocional lexohet si konfirmim. Kjo është dilema e rrezikshme e gjyqit mediatik pa prova. Etikisht, këtu përplasen dy parime themelore, liria e shprehjes dhe mbrojtja e dinjitetit. Liria e shprehjes nuk është licencë për insinuata të paverifikuara që dëmtojnë reputacionin. Sidomos në televizion, ku fjala ka amplifikim masiv, përgjegjësia rritet. Akuzat intime, kur nuk mbështeten në fakte të qarta dhe të verifikuara, rrezikojnë të kthehen në dhunë verbale. Nga ana mediatike, ky episod nxjerr në pa një problem të njohur të reality show-ve, spektakli shpërblehet, nuanca humbet. Një fjali e fortë krijon klikime, por edhe pasoja reale për njerëzit e përfshirë. Prodhimi i tensionit nuk duhet të vijë në kurriz të dinjitetit. Këtu lind py. Etja për rolin e produksionit, a duhet të ndërhyjë për të vendosur kufi? A duhet të kërkojë sqarime, prova, ose të sanksionojë gjuhën denigruese? Pa këto mekanizma, normalizohet ideja se çdo akuzë është e lejueshme për sa kohë prodhon dramë. Eseja ndalet edhe te dimensioni gjinor i këtyre përplasjeve. Shpesh, gratë gjykohen më ashpër për sjellje të supozuara intime dhe etiketa të tilla kanë pasoja më të rënda shoqërore. Kur morali përdoret si armë, ai humbet funksionin e vlerës dhe kthehet në instrument kontrolli. Kjo nuk mbron askën, përkundrazi, thellon ndasitë dhe normalizon turpërimin. Në planin e lojës, akuzat intime janë shkurtore e rrezikshme. Ato mund të japin avantazh momental duke destabilizuar kundërshtarin, por dëmtojnë besueshmërinë afatgjatë të atij që i përdor. Publiku mund të tolerojë konfliktin, por rrallë toleron padrejtësinë e perceptuar. Kështu, strategjia kthehet në bumerang. Në përfundim, kjo ese nuk synon të përsërisë akuzën, por ta problematizojë. Mesazhi.